Qendra Gjinarit është kthyer mbrëmë në një skenë festive ku artistë banor janë bërë bashkë për të dhuruar një shfaqje të hareshme plot art dhe traditë. Miqtë e Malit e organizuar nga bashkia Elbasan si një mënyrë për të promovuar turizmin, bëri bashkë të gjithë banorët e zonës, qytetarët nga qytete të ndryshme, turistë shumë njerëz që preferuan të kalonin disa orë në Gjinar për të ndjekur koncertin. Koncerti festiv mori jetë nga muzika e krahinës dhe shoqëroi që në momentet e para festën e ndezi tek pranishmi dëshirën për të kërcyer vallet popullore tradicionale. Mes larmisë së ngjyrave që mbanin kostumet e tyre dhe grupi i këngës dhe i valles së shpatit interpretoi për pjesëmarrësit një sër vallesh të njohura të zonës. Në skenën e ngritur për këtë ditë gjithashtu performuan disa nga këngëtarët dhe muzikantët më të njohur Elbasanas. Malit organizohet për të disatin vitradhazi nga bashkia Elbasan dhe ka rezultuar një mundësi shumë e mirë për të promovuar turizmin, por edhe për të sjellë të ardhurat tek banorët.